Ismail, Ismail la fiul Lala, i përdorte çdo herë që takonte me shoqëri e dashamirë. Kjo thënie ja lehtësonte disi brenga që kishte për kombin dhe mendlinjën e tij. Ismail Aki Ahmeti u lind më datë 27 janar të vitit 1964 në Tetovë. Shkollën fillore kreu në shkollën Brastvo, tani Migjeni, dhe shkollën e mesme tregtare po ashtu në Tetovë. Në vitin 1980, Ismail Aki u mori rrugën e mërgimit dhe shteti i tij i parë ishte Danimarka. Pas një viti qëndrimi, Ismaili u kthye vendlinjës prapë dhe regjistroi fakultetin ekonomik në Shkup. Por pas tre viteve të përfunduara, Ismaili ndërpres studimet dhe tani udhëton për në Norvegji. Ja, pra, bashkëtetarë të nderuar, mirë se keni ardhur edhe nere gjithë këtu, sonte. Kjo ishte pra një përkujtimore me rastin e vdekjes atëtarit tonë Ismail Aki Ahmetit, Lales. Dhe sonte pare jush për e patë një dokumentar me të vërtet që është i shkurt sa ka buaj vetëmitarit të atinë. Kemi këtu prezent edhe familjarët, cilët mund të vini dhe ti ngushtoni familjen që është këtu prani. Dhe një posisht mund të shenoni pra edhe dhe librin e pulpit i morë që është këtu në qavëri. Në këtë rast, do të filloj pra pas dokumentarit një recitim nga Emra të Lali, shumë shpejt, përkushtuar Lalis. Dhe u t'ju dhe. Ardhjen tonë në këtë botë ne nuk e dini. Asë fërinkje nuk vendosim ne. E duam shumë botën tjetër, parajsën. Por nuk duam të vdesim. Nga dhe u mbi dhe frymoj, ashtu si ora me akrepat e saj. Në sekonda, në minuta e orë. Nuk në leviz do të heran dhe pse jemi të kryuar nga balta, nga se në erësiren mitër pohen i copë mish. Shpirti u kryua para trupit, atje të kënurit, në shtatë qiejt për të bashkuar një dit me të. Edhe pse një dit do të ndahet nga trupi, për të takuar një dit në parajs, atje të drita. Kur gjaku i kulluar jetës në gjyros trupin e shpirti niset në përjetësi. E ndjejmë se jeta nuk do t'ishte e bukur, nëse nuk do t'ishte njerës të mirë si ti. Të shohim në fotografi me malë, edhe njëherë dëshmojmë se një botë e vdekur zgjohet nga një zemër e gjallë. Dua të busqesh, sot baba. Por lotët nuk më lëmë. Është për kujtimi ju të sot që nga bashkat dhe tarët, mua më troket fjalla në zemër, lam të mirë, baba. I falderit.
Astăzi și-o